Ambasadori i Bashkimit Evropian ka dhënë edhe një deklaratë për situatën e ndodhur ditën e djeshme në Sams. Let me start with a positive thing. So I always try to be positive, and I think at a time when Albania is starting the important negotiations on issues like rule of law, functioning democratic institutions, fight against corruption, it's important to be positive because I think it's a really important moment. I was really happy that yesterday in the European Integrations Committee, both opposition and majority discussed and endorsed the negotiating position because this is a moment of unity. Atëherë, mirëmëngjesit të gjithëve. Në fakt më lejoni që të filloj me një notë pozitive, sepse në fakt po bëhet fjalë për një moment shumë të rëndësishëm për sa i përket qëndrimit negocues të Shqipërisë, për çështje shumë të rëndësishme për vendin, si sundimi i ligjit, funksionimi i institucioneve demokratike apo lufta kundër korrupsionit. Pra, të gjitha këto gjëra pozitive. Prandaj ishte kënaqësi në fakt dje që si opozita ashtu edhe majoranca ulën dhe diskutuan në komisionin përkatës në Kuvend për qëndrimin dhe të miratonin dhe qëndrimin negocues të Shqipërisë për sa i përket pra negociatave me Bashkimin Evropian. So it is regrettable that on another matter in the afternoon some representatives of the opposition decided to resort to disruptive methods to express their position. I think no matter how strong your views are, you should respect the parliamentary institution. Në fakt për këtë është për të ardhur keq në fakt që për një çështje tjetër disa përfaqësues të opozitës më vonë ditën e djeshme përdorën mënyra që ndërpresin mbarvajtjen e jetës parlamentare në kuvend. Dhe kjo është vërtet për të ardhur keq, dhe çfarëdo lloj qëndrimi apo ideje që mund kemi, nuk është kjo mënyra për të shprehur mendimin. And in a democracy like Albania, there are several ways of expressing grievances, you know. But resorting to violence and damage to physical property should not be one of them. And members of parliament should be able to fulfill their mandate and play their role in total safety, physical safety. Gjithashtu, më duhet të them që në një demokraci funksionale si Shqipëria, pak kënaqësi nga më të ndryshmet duhet të shprehen në mënyrën e duhur dhe nuk duhet që të përdoret dhunë apo të bëhen dëmtime ndaj pronës për të shprehur mendimin, sepse deputetët e Kuvendit të Shqipërisë duhet të kenë mundësinë që të përmbushin dhe të luajnë rolin e tyre në siguri të plotë. And the reason why I allow myself to make these comments is because it's important that Parliament plays its role as Albania makes its way towards joining the European Union. We need a well-functioning Parliament. I said it back in December. And so it's important that all political forces serve this objective, which is an objective endorsed by the vast majority of the Albanian people. Dhe prandaj ja lejoj vetes që ta bëj këtë koment, pikrisht për arsye sepse është shumë e rëndësishme që Kuvendi i Shqipërisë, Parlamenti i vendit, të luajë rolin e duhur në mënyrë që Shqipëria të bëhet shtet antar në një demokraci funksionale. Pra, pikrisht Parlamenti duhet të luajë rolin e vet edhe në të ardhmen, dhe madje këtë gjë e kam thënë edhe në dhjetor kur kam arritur në Shqipëri. Në fund të fundit, kjo ka të bëjë me objektivin madhor që ka Shqipëria për të bërë shtet antar në BE, një objektiv të cilin e mbështet shumë shumica dërmuese e qytetarëve shqiptar. So my plea is just to return to dialogue, which it doesn't mean agreeing on everything, quite the contrary, but normal dialogue, and avoid any personal verbal attacks and de-escalate. I think it's very important at this particular moment. Prandaj, thirrja që unë u bëj të gjithëve në këtë moment është të ktheheni dialogut, jo që të bihet dakord për gjithçka, por ama për të diskutuar dhe për të dialoguar në parlament dhe gjithashtu të shmangen sulmat personale apo verbale. Lutëm pra të gjithëve që të ulin për shkallëzimin e tensionet. Faleminderit të gjithëve.